gati për ta mirëpritur jo vetëm presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky, por edhe të tjerë mysafirë që do të vinë në Shqipëri në kuadër të këtij samiti për Ukrainën. Po sigurisht të më pukurën dhe të jetën janë dy ditë shumë të rëndësishme për Tiranën, sepse të më pukurën do jetë takimi i 13 vendeve e Europës Jugëtore me Ukrainën dhe pritet të vi presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky, kurse ditën e jetë do jetë një takim Bashkimit Europian me 6 vendet e tjera të rajonit të cilat duan të integrohen në Bashkimin Europian. Masat e sigurisë për këtë takim janë shumë të larta. Ne i kemi parë edhe në komunikatën që ka shpërndarë autoritetet e sigurisë në Tiranë, pra bëhet fjalë për 1500 efektiv të policisë, të gardës dhe të shërbimit informativ, të cilët do të ruajnë dhe monitorojnë situatën për 48 orët e samiteve. Sigurisht nga pala Ukrainas ka ekspert të tyre që kanë ardhur të shikojnë përgatitjet për sigurinë e presidentit tyre Zelensky, që e dim është në mësyrën e ciklonit apo të shënjestrës të Rusisë. Zori Lita, duhet flasë sa i përket të prishmërive të diskutimeve. Pra, ne e dim se cili është qëndrimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor, përjashto Serbinë, e cila më pas u tha ta ketë ndihmuar në forma të ndryshme, pra qofte edhe të armatimit të Ukrainën. Pra, cilat janë diskutime që pritën të zhvillohen? Pra, cila pritet jetë qasja në raport me presidentin Volodymyr Zelensky, marë parasysh opinionet dhe qëndrimet, sidomos të Serbisë që nuk e ka dënuar ose nuk ka vendosur sankcione ndaj Rusisë? Në planin diplomatik dhe politik është rikonfirmimi i mbështetjes së Ukrainës në planin ushtarak dhe ndërkombëtar, rikonfirmimi i mosdënimit të integritetit territorial të shtetit të Ukrainës, sepse kjo do të ishte një shembull i keq jo vetëm për Europën, por edhe për rajonin tonë, sepse ne kemi parë një skenar alla Krime në rastin e Banskës, pra të shtatorit të vitit kaluar, ku u cënua një farë mënyre integriteti territorial apo siguria e shtetit Kosovës. Megjithatë, shumë vende të NATO-s që do jetë prezente në samitin e Tiranës do ketë mundësi të rikonfirmojnë edhe njëherë mbështetjen e tyre ushtarake dhe financiare për Ukrainën dhe luftën e saj kundër agresorit rus, po sigurisht do jetë edhe një kërkesë, me sa kuptoj, e zotit Zelensky që të mbështetet një aplikim i Ukrainës për antarësimin në NATO. Kjo tashmë nuk është më tabu, vetë sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ditën e djeshme ka bërë një deklaratë hapse, pra që e presin Ukrainën në NATO kur ajo të ketë arritur një marrëveshje me Rusinë afatgjatë, sepse ne dim që një nga kushtet për t'u antarësuar në NATO është jo vetëm pikpamje ushtarake, por që një shtet nuk duhet ketë konflikte të hapura me fqinjët e tyre. Pra, ka një perspektivë për Ukrainën në NATO dhe sigurisht kjo do rikonfirmohet edhe njëherë në samitin e Tiranës, ku pritet neve një delegacion i rëndësishëm i Shtetit Bashkuar të Amerikës, por edhe nga fqinjët tanë, pra vetë president, vetë kryeministri grek Mitsotakis, për herë të parë pas shumë problemeve që kemi pasur për shkak të një incidenti me një kryetar bashkie në Imar, do jetë në vizitë në Tiranë, edhe ai bashkë me 13 kryeministrat të tjerë. Qartë, zotri Blita, do tjetë ndoshta goxha interesante dhe mundësi e mirë për gjithë pjesëmarrës, përfshirë edhe për presidenten e Kosovës Vjosa Osmani, cila do tjetë pjesë e këtij samiti për të biseduar edhe nga afër, ndoshta edhe për shqetësimet që ka shteti i Kosovës pikërisht në këtë situatë. Faleminderit shumë për inkuadrimin e drejt për drejt këtu në Infomagazin. Faleminderit ju. Në vazhdim do të flasim për presidentin serb.